Instituti Demokratik i Kosovës vlerëson se me gjithë faktin se në kodin penal të Kosovës falsifikimi i dokumenteve klasifikohet si vepër penale. Bizneset që e bëjnë këtë marrin dëshkimin minimal nga organi shqyrtuesi i prokurimit. Ne kemi vrejtur që operator ekonomik të ndryshëm gjatë periudës së fundit 3 vjeqare jënë skualifiku për periudën 6 dhe në 12 muaj mu për shakt të kryrjes e veprave penale konform kodit penal, falsifikimit të dokumenteve të ndryshme apo legjitimin e përmbajtjes së rënë. Me gjithatë, përkundër faktit që në vendimet e OSHP-s janë dëshmuar këto vepra penale, kur është marrë vendimi për skualifikim, këto vepra penale nuk janë dorëzuar në prokurori. Instituti Demokratik i Kosovës konsideron se ky mosveprim i organit shqyrtues të prokurimit krijon hapësirë që edhe bizneset e tjera të bëjnë të njëjtat vepra penale. Rastet e trajtuara nga organi shqyrtues i prokurimit, ku ky i fundit ka vërtetuar veprat këtilla nga operatorit ekonomik dhe ka lëshuar vendime për diskualifikim gjatë periudës 2015-2018. Kanë të bëjë me falsifikim të autorizimeve të prodhuesit, falsifikim të katalogjeve, falsifikim të certifikatës ISO, falsifikim të vërtetimit administratës tatimore të Kosovës, falsifikim të vulës dhe tekstit të noterit, falsifikim të diplomave, legalizim të përmbajtjes së rënë e shumë të tjera. Edhe gjitha ato që i përmendëm janë vepra penale. Si pas Institutit Demokratik të Kosovës, duhet një koordinim më i madhë mes organit shqyrtues të prokurimit dhe prokuroris për luftimin e falsifikimit të dokumenteve në tender të ndryshëm.